Përshëndetje. Sapo kam dalë nga biruca e policisë së Himarës mbas një përplasje, përballje me kryeministrin Edi Rama këtu në fshatin Vuno. Po për t'ju treguar se si rrodhën ngjarjet, po e tregoj që mëngjesin e sotëm, që gjithë Vunoi u zgjua përsëri me gjoba, jo vetëm atje ku janë vënë tabelat, po edhe në gjithë zonën e fshatit nga hyrja në dalje me gjoba makinash. Dhe natyrisht kjo shkaktoi dhe një farë acarimi me policinë e shtetit të banorëve të Vunoit. Kur më vonë nga ora 12 e gjysëm, a 1 sa ishte, unë kisha dalë, kisha shkuar për të mbledhur fiq, edhe duke u kthyer me fiq, shikoj që gjithë eskorta e kryeministrit dhe kryeministri ishte ulur te kafe Vunoit me familjen e vet dhe gjithë eskorta ishte parkuar në zonën ku ndalohej parkimi. Domethënë nga tabela e parkimit e tutje ishin vendosur makina e kryeministrit, eskorta dhe policia rrinte aty. Atëherë nisa të bëja një video dhe t'i thosha policisë pse nuk gjobisni dhe kryeministrin, pse nuk gjobisni dhe këto makinat që janë këtu siç keni gjobitur para pak orësh këtu që gjobitët tërë Vunoin. Në atë moment kryeministri më thirri, më tha: "Hajde këtu." U afrova, natyrisht kisha dhe qeskën me fiq me vete, dhe më tha: "Ulu", por i thash: "Si do t'ja bëjmë ne këtu për parkimin, pse nuk bëni një parkim, pse ne duhet të marrim gjoba, domethënë duhet të gjobiten banorët këtu të vendit edhe ata pak turista që vinë këtu për të cilët gëzojnë?" Edhe i thash: "Ky është shqetësimi." As përdora fjalë ofenduese, as përdora asnjë lloj toni apo që mund të kisha lënë, domethënë, për ta ofenduar apo për kryeministrin, ndërkohë që ai më ftoi të ulesha në karige, më ftoi 3-4 herë, por nuk pati kohë sepse zonja Linda Rama me një arrogancë dhe me një histerizëm u kthye që ta lija të qetë në një farë mënyre që nuk e prisja, nuk ishte e pakonceptueshme dhe nuk e konceptoj dot se si kjo shkencëtaro, ekspertja e midhjes dhe e peshkut, si një nepërk m'u hodh në fyt sa tronditi dhe djalin e saj me reagimin që pati. Natyrisht unë mbeta dhe i thash: "Mirë, po t'jap disa fiq, nuk i kam për ty", i thash, "po me që mu gjendën, tani t'u jap", dhe në momentin që do jipja fiq, tha: "Ulu aty", tha, "se ato fiq, e di", tha, se ku t'i fus, tha, ato fiq ty. Edhe një moment mendova, thash: "Shyqyr sot kam mbledhur fiq që janë dhe të pjekur e të butë, se imagjinoni po të kisha vajt të kisha mbledh dardha." Dhe në moment që po mendoja këtë gjë, më hidhen një katër bodyguard, më rrëmbejnë telefonin, më ngrëm pesh, Edi Rama ja kërkon telefonin, merr telefonin tim, i them: "Më jep telefonin", Linda duke bërtitur në anën tjetër në mes të fshatit të Vunoit, morën telefonin, më fshin video dhe më shoqëruan me një furgon me policë dhe me forcat shqiponja në komisariatin e Himarës.